Agjencia Kombëtare Amerikane e Aeronautikës dhe Menaxhimit të Hapësirës, NASA, ka ndërprerë bashkëpunimin me Rusinë për shkak të krizës në Ukrainë. Zyrtarët e lartë të Agjencisë Amerikane të Hapësirës kanë bërë me dije se ndalohet çdo lloj bashkëpunimi me Rusinë, me përjashtim të marrëdhënieve të përbashkëta për sa I përket stacionit ndërkombëtar të hapësirës. Në një njoftim që NASA u ka dërguar punonjësve amerikan, u ka bërë atyre me dije se nuk mund të udhëtojnë për në Rusi dhe as të presin homolog rus deri në një njoftim të dytë. Atyre ju është ndaluar gjithashtu që të shkëmbejnë emailë apo telefonata me bashkëpunëtorët në shtetin rus. Pak ditë më parë, Agjencia Amerikane e Hapësirës, NASA, deklaroi se marrëdhëniet me Rusinë ishin të mira, pavarësisht tensioneve politike midis Shteteve të Bashkuara dhe Federatës Ruse. Megjithatë, me sa duket, gjërat kanë ndryshuar, pasi NASA ju është bashkuar institucioneve, të cilat kanë ndërmarrë masa konkrete kundrejt shtetit rus.